Apo planifikoni një udhtim veror, çmimet e gazit po rriten, por sa lart do të shkojnë, sipas një raporti nga JP Morgan Chase, mesatarja kombëtare mund të arrijë shpejt 6.20 dollar për galon. Aktualisht njerëzit po paguajnë 4.30 dollar për galon nëse gazi arrin 6.20 dollar për galon, mesatarisht 20 milje për galon, një udhtim nga Detroiti në Traverse City do të kushtonte 79 dollar. Nëse po nisen jashtë shtetit, një udhtim në Pigeon Forge, Tennessee do të kushtonte 170 dollar. Nëse keni planifikuar një udhtim rrugor për Grand Canyon do t'ju kushtonte 612 dollar. Pra çfarë mund të bëni për ndihmuar me atë që mund të jetë një rritje e madhe e çmimeve në të ardhmen? Vendosni një buxhet dhe përgatitoni mirë, shtëngoni rripin nëse do të bëni pushime këtë vit.